Unë vi sot jo vetëm si pjesë e një cikle politike, por mbi të gjitha si biri Malsis. Në këtë mënyrë ju drejtua kandidati i Partisë Socialiste për qarkun Shkodër Shkëlqim Sterkaj, banorëve të Stërbeqit, Flakës, Kamicës, Jubicës dhe Kaldrunit. Fitoria ndihet në çdo fshat, në çdo takim që bëhet. Investime janë bërë në këtë zonë, unë kam një kërkesë për ju. T'ju themi edhe vëllezërve dhe motrave tonë demokrat që të bashkohen me ne, se ne s'do bëjmë asnjë diferencim për asnjë nga banorët. Do mundohemi të subvencionojmë gjithë fermerët dhe bilektorët e Malësisë Madhe. Vot për Partinë Socialiste kërkuan edhe kryebashkiaku Tonin Marinaj, si dhe kandidatja për deputete Vera Ndrecaj. Duke pas parasysh që ne këto kandidat i kena shumë të mirë, pra të mund të listës hapur, ne të çojmë të tjerë në parlament. Ju ftoj të votoni për bijtë dhe bijat më të mirë të Malësisë, që jeni me shumë fat që t'i keni këtu në këtë panel sot. Votoni Partinë Socialiste për progresin. Votoni Partinë Socialiste për pasaportën evropiane. Banorët e zonës teksa vlerësuan investimet të bëra, thanë se mbështetja në 11 maj do të jetë drejt Partisë Socialiste.